është legjitime dilema, dyshimi, rezerva e deputetëve të opozitës se me ndryshimet e këtij ligji inspektoratit i veshën kompetenca të mëdha. Është shumë legjitim të akordohem me shqetësimin publik edhe qytetar të mos menaxhimit edhe të mos rrumbullaksimit të emërtimit të shkollave të çajirit me emrat e propozuar që kanë kaluar gjitha procedurat. Por ama, të hiqet vi paralele, juftoj shtu si kolegë dhe si qytetar përgjithshëm. Shqetësimi legjitim, se pse vonohet zyrtarizimi i emrave të katër shkollave shqipe të çajirit. Është legjitime të ngritet ky shqetësim, por nuk qëndron krahasimi i rastit të emrave të shkollave me situatën e krijuar rreth shpalljes së zotit Ramosh Redine, qytetar nderit Tetovës. Definitivisht është e kohë debatojmë me përfaqësues të BDI-s në qeveri, si ministra, zëvendës ministra, zëvendës kryeministër, po edhe përfaqësues në parlament. Sepse të gjithë këta si kur qenë një familje, me të gjithë këta kur debaton, të duket se debaton me mjegove. Aq abstrakt, ose qëllimisht hudhen në abstrakcion, ose qëllimisht nuk e thoni të vërtetën, ose qëllimisht gënjeni para popullit. I mshehni faktet. Manipuloni me opinionin, manipuloni me shqiptarët. Kur dihet botnisht se ky inspektor, ky krye inspektor këto, e parandalon emërtimin e shkollave shqiptare, komunën e Çajirit. Po i njëjti inspektoriat i ka marrë titullin qytetar nderi. Edhe këtu tentohet, flitet se pas ka qenë moment politik, po le të kesh qenë moment politik. Pa jash figur politike, është figure kombi tonë. Qëfar të keqe ka? Pas andej, ai subjekt juridik, si që është komunët e Tetovës, i ka kalu gjitha instancët, dhe sa e ka marrë qytetar nderi. Ka votu këshilli komunal për ta marrë titullin. Edhe këtu, tentohet, hudhet, guri prej një moment, tjetër moment atje. Se ne pas kemi pas dëshirë të bëjmë propagandë politike me një figurë emblematike të kombit, siç është familja Haradina, në këtë rast konkret Ramush Haradina. Mos luani me guralec, mos luani dhe mos e mjegulloni situatë. Është shumë e thjeshtë, shumë konkret. Ju ministër, pse nuk e shkarkoni këtë, krye inspektor? Pse? Pa jo është e kundërta, ajë të shkarkon ty. Ajë të shkarkon ty, ajë e ka fuqinë politike. Tani edhe me ligje fuqizon që ajë të shkarkoj e ty. Shumë e thjesht është. Për një vjetë të diçka rresht, keni luajtur me gjera shumë të mëdhaja. Keni bo ju propagandë politike. Për ndroni emrat e shkollave. Para me ndo. Një çështje vogël, një çështje procedurale, burokratike, që një ngjendje ta rregulloni, ta ndroni një emër shkollë. Po projektet e mëdha, po shkollat, po objektet shkollore, po plan programet, po ndarja territoriale, që është realisht problem i madh, se si funksionon shembulli konkret kjo komune Çajirit. Gjitha ju këto i keni shkaktuar, gjitha këto probleme. Edhe ligjen për decentralizim, edhe ligjen për ndarje territoriale, ju i keni pritur. Ku do të kapësh? Për ku? Tani e fuqizon edhe këtë njeri, po edhe këtë institucion, subjekt juridik. Ju i harroni situatat e mrenshme, në çfarë relacione shoqëria Maqedone dhe shoqëria shqiptare ka qi shtetit ka lëviz këtë decenje të fundit edhe maherët. Ku është ai besimi ynë për një krye inspektor tillë që nuk lejon katër shkollave, ose i merë titullin qytetar nderi, një hero gja. Edhe tani ta fuqizojmë edhe me ligj. Edhe ju rahat aty. Ministër shqiptar, çfarë shqiptare jo? Gjithçka mund t'i thoni vetës, vetëm shqiptar. Jo. Gjevat, falë. Duhet të komunë. Gjevat, të lutëm. Të lutëm duhet. Të duhet.
Çevat. Kryetar. Kryetar duhet të polemizojë. Jo lëmi.